Hoje sim, sair. Por não é que não sair, velho. Por não é que não escatrou a canadinha. Não é que não escatrou a fábrica. Com o vestido de chambo de patalão. Com a fábrica é amortizador. E eu não tri. Para mim, pontura e capaz. Quando posso controlar a minha França. Com a gente. Para que a gente para reger. Para mim, pontura. No dia da pontura, se o curso tem grito em zona, até para mim, pontura. Com a gente da fábrica. O bom clan Kosovo. Um sadinho clan Kosovo, sato, fabrica amortizador. Fomos por somos são fabrica tierra. Galês, fabrica tuba vatie, somos podita caposão, cuia na tu. Cuxa cas catro. Por na pocos. Por na sta chus cana menu, chus cana menu, na sta no codol. Chus cana menu no codol. Cana menu dia zet kai drivse. Bile një shokë për të regoj ditë, tha, nuk ku menu që kejna punë më me shko. Nuk këna menu që kejnë punë më me shko. Po apeshe halet, mas 24-5 vjetë, apeshe sët ku jemë, se jenë pak në politikën. Qysh në mosh të re, Enver Berisha nga Grabovci Fush Kosovës kishte filluar punë në KEK, në sektorin e mijës së Thëngjillit, e cila ishte hapër në afërsi të fshatit të ti. Me pagën që merrte aty, ai siguronte jetesën për familjen e tij. Por para se të fillonte punën aty, jeta për të dhe familjen e tij kishte qenë paksa e vështirë. Këtu fshotrat këtu kanë qenë fshotra industriale. Unë fëmijë qysh kur kanë qenë, mija sipërfaqësore ka fillu këtu në bardh. Në Grabovc bardh. Do më thotë që konkretisht jemi marrë me punë këtu në kombinat. Në më thonë, busi, na në këna morë me busi. Qysh, fëmi, kur kanë qenë, i kanë morë tokat, dhe më thonë që absolutisht në këna morë me busi. Jemi kanë të punësu në këtë thujes të 100% banorët e fshatra të përreth. Grabovcit, Bardhit, Hadës. 100% mi kanë të punësu në kek. E dhe më thonë që përka busi, ja në këna morë me busi. Se së këmi posë tokë. Ja, për ne se kemi mojt për pora ljepe është, po, sa për nevoja tu në familjarë është. Për dhe na si fëmi i këna rujt. Për sigurisht, na si fëmi në përfshat, në fshatë që të se anë i ka. Në lektor jo. Në posë një zotë shpija? Po, në këna jetu në bashkëti familjarë, babën, nanën, vlaznin. Do të Bagi familje më, dhe jemi ko 4 vlazni e 6 motra. Kretë kemi jetu në bashti familjare. Dërriso jemi bon, jemi martuve, jemi asist, tani zdo kush në shpijat vetër. Gjdo i ri që u bon për punë, u punstu në kombinasin kek. Gjdo i ri. Nuk ka qenë problem u punstu atër. Do më thonë përmesojnë mëjtë familje? Përmesojna, gjdo i ri s'ka posë, këtu familje, shpi s'ka posë. As në bardh, as në gurshkab, që s'ka pënu nga ne, ose 2 a 3. Po në 4 vlaznjat kote nga pënu në kek. Tash unë kom dorë në penzion para 2 vite, tash situata, mi më pënu pënuat e to, pënturët pënuat, po është mungese madhe e klasës pënturë. Njët mungese madhe. Nuk po morën njëzve të dorë në penzion, tash, në më thohu, zvoglu numëri pënturë e këto. Kush ka desh me mësu, ka mësu, a që s'ka desh, u me jetë mrapa. Shotin tim atë në Gurshkop ka qenë shkullë, atër 8 vjeqare, ta shë 9 vjeqare. Më dhe kur më qenë në kohë, dikun 4 vjetë, se dhe në tjetën e këmë kry këtë në bardë, qenë këtë shkullë në qëtë mrapa. Në shkullu, ka kodra dhe në bardë, edhe në Gurshkop, ka kodra. Po që e shkollu në bardh, a të karo me uhtu që shkollu? Ja, qërë, 2 km, kom. Në kom, edhe... Ja, s'ka pos, atër rruga, kje rrugë... Më va në maru kje rrugë, dukën zdi që në vetë në maru kë njëna, se na ka po rruga, ka fshati ha dhe ne për kastriata njëna. Kom, për nëse të ofrër 2 km, kom këna uhtu. Po që s'ka pos, për mësu s'ka pos respekt madhe në atë ku. Mësu s'ka pos respekt... Respekt që se sa mërë mendja heq. Bërisa u komësimi maj fortë u komësimi, ma
ka pos respekte, ka pos pak pisa, ka pos ma morre kohë, ma desenin kohë pak ma nësh. Ta shokrit në nësh, për ta zhinotat e reja, në zhinotat kompjuter, ta shë të internetit, ta shë ma nësh. Valohë, që pa me rëmenja mu, shkullën e duj nësh, apo më mësu, libra pak me lezë. Ai thot se përveç shkollës, një pjesë të edukimit e merrnin edhe në Oda, të cilat thot se ka shërbyer për gjithçka, ndërsa me mbylljen e tyre, sipas tij humbi edhe dashuria e respektit mes njerëzve. Oda atë ishin para Sovjetëve, Oda ishin kon thuaj si shkollë. Shkolla ka pa, ka posa atë më përpara para gjenerosës tëm, thuaj si ka posa shkolla. Oda tin kon thuaj si shkolla. Çka është bën to? Kush ka nejt? Po ka nejt burnimi, ka nejt plesht, i zëti shpijis, ka pos mesafer, që zene. Ska pos u thim, kështu komunikacion me autobusa, me kjerës, kur të është qikoha, atër e kanë zotë i rëdikun, ka lip konak, ka bon konak, u hi, ka bujt atë natë. A kështë është prita? Po, sigurisht, me së prit mjësa, me së prit mjësa, se kështë gjo me një mërana heq. Po, që të është gjdo i ri, gjdo e ri, është me telefon dorë. Edhe po të shkojsh dikon të një djole mingjes, a dikon kur të shkojsh, rinë një në shë veç me telefon dorë pas të këshyrë që aje të thomële. Më thotë që është kohën e internetit, dhe më thomë, s'ko ma të fjallë të uve, dhe va të veç po vinë të ushdu, më në vahit. Fakt edhe uve të jenë mshelë, ka të jasë? Fakt që jenë mshelë, bile, ka hona ju, të thuje që uve dhe pa ka të ashme, s'ka. Teksa flet për të tashmen, ai thot se nuk po i pëlqejnë darjet e shpeshta të çifteve, e sidomos të atyre që po i lën fëmijët peng. Me mësit, kur i kom posë 22 vjetë, ju më feju dhe ju më vartu që atë vitë në 78. Me një të turë në 78 ju më vartu, me mësit. Ka posë, për që kja ona ju, këtë kërrejtë ju, në atë kohë në kur i martu, ka posë kërrejnë në atë kohë. Boba jeme që shtregojshin atë me gjallort, atërin në kohë me kire, nështë edhe me kije, me koale, me... Dhe më thonë, kuha jam pak ma moderne, pak ma moderne. Që shë keni marrë në usët atërën? Po me kire dhe, me kire. Me kire? Ja, me kire. Me kire s'ku të sudi qëtër. Dorës me t'in bon 3-4 dit. Pej, 8 e s'din t'honë, në thujë goti 5 dit. 8 e në niske dorës me, i qeshin teshat, prentë në vishin vlasni loki, bëgje me bo për hajë, shtunën më filloj ke nota dorsme, dilën vike nusja, tonën dite e grove, që shtu shkoj ke goti 5 dit. Muzik, po, ka pos, muzik atër, muzik me, kësi, muzik me kamator, me sharkia, me shtelia, me shtuajnë ko muzika, s'ka pos, s'ka muzika si tash. Po ju, bro, bas, po qëfar të mira këtu, po së jenë të mira këtu, po pi morën lakmi, apëshe, ato, ato senet të këqia që a jenë përëndim. Nuk duhet me morë, senin e kesh nuk duhet me morë. Duhet me morë një sen që ka është i mirë. Senit mirë duhet me përkrohe me morë, që atë miren me morë, e senet të këqia duhet me largu. Në më thonë, në përëndim e dimat e qysh, që a bonë e ti, i merë një gru, i bëtë 2-3 e lene, merë tjetërën e, në më thonë që, më thonë në fjolë matë keqe, në më thonë që, Kesh, edhe të ashtit, rinia jurë nuk po legjikujnë fartë. Martesa është e shajtë, si për moshullë, si për femën. Martesa, nëse me ndonë me kryu një familjet në dërshme, martesa është e shajtë. Po nëse do në më shku, pëllo, një vita, dyta është më pëshe, po bashkjetuin, 3-4 vjetë, 5-6 vjetë, bashkjetën, mas 4-5 vjetë, atje Allah s'mu pëlqen, hajtec. Së shka nështë. Nështë nuk jem kundër për shumë që shihen, asë jamo. Ndohëm janë shumë e keqë. Pe merë fëmijën në qovë, fëmija jetë viktim i prindit edhe i nonës e i bobes. Jetë viktim që i fëmijë. I prindit nështë atë mështonë prindit që. Keqës nuk do të një morë lakë. Keqen dhëtë me largu, e që është e mirë. Përëndim dhëtë me morë, për shumë, lakmi që punojnë në zhvillu në shtetin e vetë. Me morë lakmi atë që a o mirë,
E qa të kejsis dhe të mja morë, të kejsis dhe të me morë. Valo, që qa për të thamë, më thotë vërtetën, femnat pa kanë deviju për rrugë. Qure, tradita tuna nuk e bojnë, nuk e lejujnë, më prekë përshamë morala në shenës. Nuk e lejujnë, se s'na bojnë, feja ju nuk na bojnë. Jemi popull i poqë. Jemi popull liri dashtë. Nuk jemi një popull fanatik, një popull me urejt dikon tjetër. Edhe rinin e kemë, rinin fantastike kemë, po të martesa dhëtë më posë këdes. A ka posë në rostë e ndomjes, rrallë. A këni në vjetë në herë. Ja, s'ka posë ndomjë atërë. Ja ka gjithë babam, nusën, ka jetu me ta, ka kriju familje. Shqyrë që kanë kriju atër familje, ushtu propli, ka 10-12 fmi. Në 10 fmi, boba jam 10 fmi ka posë. 4 djemë e 6 vajza. A më nënë që u konë ma mirë atërë që kanë konë ma shumë fmi, është rejtë po për tila? Ashtë e vërtejtë, që shënë vërtejtë, atër që kanë bërë ma shumë fmi. Po mësë këshin bërë atër fmi e shumë, se të si shumë konë 2-3 milion banorë. E sot e përshirë një jasët një fmi, dy dhe la bëllë, s'pa du ma. Po nëse tash kuha së dhe të pak ma fshirë fmi me majtë. Tash janë kushet në drejtë, rëthonat janë kretë në rrimë që me krazu para. Po ishtë për shku në vështë para luftë dhe që shenë ako para luftë dhe që shenë tash. Rëthonat kanë ndryshu. Se që shenë kanë rëthonat? Pa të rëko pak ma letë me rritë fmine, me s'ka posti standardi. Atër tash s'ko e re që e rritë fmin përshamu me gjitë vetë. Këtë të ato shkujnë shpenzime. Për tash pampeshta, këtë sene për një, për porës ka posë pampeshta, dhe i mas luftës pampeshta s'ka posë, me ato farë pelina që rritë që në grotë min. O, është tash mashtirë, tash ko shpenzime ma shumë. E atër o kompak ma në lëshë o kompak. Po, unë bëndoj që është e mirë, po nash qiptarë si kemë kushtet. Nash si kemë kushtet. Se po të kishëm kushtet. Si në përendemë. E martë uve djolin, e ko banesën e vetë, shpinë e vetë, ato do t'jetën vetë. Jetën ma shlirë, jetën ma mirë, dash një ma e modhe. Po të nashtë të kemë kushtë e shqiptarë. Dhëtë me jetu nështë të në bashti familjorë, me tash s'ko nështë shumë ashtu, dhe 12 s'ko nështë shumë. Po ma mirë është me posë kushtët e me jetu vetë. Zdo kush me familjet vetë. Po që për pora kanë thotë, po i bëzë, ma mërë menë që është njërë. Ma mirë vetë, unë jam i patimit që ma mirë vetë me jetu. Ma mirë vetë. Enveri thotë se Kosova po kalon në një nga periudat më të vështira të saj. Kjo shkaku i largimit të të rinjve nga vendi, të cilën ai e quan tragedi. Por në anën tjetër, kushtet e rënda ekonomike po i lën pas gjithje tjetër rinin, vetë se të marrin rrugën e gurbetit. Kjo është e dhimbshme. Kjo është për Kosovë o tragjike. Ajë që e kuptan, për Kosovë o tragjike. Unë kom friken, mos për jetë Kosovë në penzionera, se unë, mos jam ure, se jam i zote më punu ma, penzionera se në punon ma. Ashtë moment i dhemshëm, moment tragjik, sëd në këtë kohë rinia më ikë pe i vendit vetë. A unë jam i bindon, s'kanë me gjithë ma mirë atje. S'kanë me gjithë. Veç e gjonë më minë është ta pogat jenë matë mirë atje. Pogat jenë, se për asë gjonë më mirë nuk kanë me gjithë se qëtu. E pëse po bënën që po ikën? Po, përshë, po punësi, ku kanë me hitrit në punë. Ku ko fabrikë, kanë tëmë ku ko fabrikë. Fabrikë të shtetit është që kë kekë qëtu edhe posta. Si në zekë rejtë. Privoti, i maltretën, s'jam vje pogat me ku. Po këshyri një jetë matë mirë, që ty me ne kanë gjithë ma mirë, se që ty, po, ata menuin që ashtë. Apo të thoma petë, më është e dhimshme, sa dhe të bëhë të shuhëm të ardhme. U shpenon që a fajtuar ma shumë për dikjen e teme? Po tash, po di ku shë fajtuar. Unë së të më thonë, është shteti fajtuar që verja, absolut ju. Ju ka hinë kukë, të rive, veç me ikë, me dollë.
interesante, të çdo i ri, të çdo i ri, jes jetuat këtu, jes jetuat këtu. Në më thonë që, sa është shteti fajtor, së më në më konë. Ska në herë për herë, s'kejnë që më bo, shtetin, në pëtim shtetin, që kështë kejmë shtetin? Ku kejmë shtetin? Ska ku i pëmësën? Ku? Po shë që standardin e qëtyshit, që kejmë qëtë, nuk mund me gjithë që tje. Që si banis, edhe atje edhe matë, nështë edhe matë kësia. Që si banis, edhe atje kanë me jetu, nështë kanë me jetu edhe ma kese qëtë. E pogat i kanë matë mira, që të parë jenë matë mira, kuptohet. Jenë matë, pogat jenë matë në ullese këtë. Pak ndikon edhe jo, pak ndikon, po unë ma mërë mendja. Shumica për tyne, kreti morën me kredina atje ato kjerë që vinë të. Se po, po, trit lakmoj. Trit lakmoj, ku pishun, vinë me kjerë të mira për atje, të ujna, këta u knaqe. Ta u knaqe, të ujna. Kjerë, une, e kom djollin Gjermani. Edhe më kohë atje, ku më lajtë një mujtë ditë. Kjerët, ku ishin matë mirë atje në Kosovë, kjerët. Se ku kjerët vaj, mirë shqiptore e blenë. Kjerët matë mirë e në të. Ka edhe atje të mira. Veç, edhe këtu ku kjerët mira.